Italia në fakt është një nga vendet e para për shkëmbime tregtare me Shqipërinë dhe një vend donator, por ka mungesë të theksuar investimesh në fushën strategjike siç është telekomunikacioni, energjia dhe gjithashtu edhe turizmi. Pse mendoni se investitorët strategjik italian nuk investojnë në këtë fushë në Shqipëri dhe a do të ketë ndryshime në të ardhmen? Ndërsa për kryeministrin Rama e nisë mandatin në vitin 2013 me synimin për të rritur investimet italiane, madje keni bërë edhe vizita dhe thirrje në Itali, por duket se nuk ka një rritje të konsiderueshme. A mendoni se administrata jon publike është tepër burokratike për t'i përballuar në fakt investimet të huaja dhe a pritet të ketë ndryshime? Faleminderit. Rispondo allora prima io. Poi per Gigi Mons, se pare. Albanese è un po' difficile. Si piace di si è vestire, do doia, gedashtu, do t'mpëlqente. Ci sono delle iniziative, ovviamente, bilaterali per intensificare më te, marrëdhëniet. Dhe për këtë patëm rastin të diskutoj me kryeministrin Rama se duhet gjithnjë më parë që edhe pse kjo vizitë e sotme do të jetë është një vizitë e shkurtër, do të kemi më pas një vizitë më të gjatë për të dëshmuar dhe për treguar edhe më te forcimin e marrëdhënieve ekonomike. Sigurisht ka dëshirë nga investitorët italianë që të investojnë më tepër në Shqipëri, por sigurisht ai proces për cilin folëm dhe që kërkon edhe disa garanci në luftën ndaj trafiqeve të palishme e shndron këtë klim për sa i përket komunitetit biznesit edhe më të tërheqës për investitorin dhe do të lehtësoj më tej në programimin apo në hartimin e strategjive të tjera të investimit, por objektivi është ai që të kapërcejmë atë nivel të shkëmbimit që në 2018-ën ishte 2.5 miliard. Ne kemi këto potenciali për të arritur objektiva gjithnjë e më ambicioze dhe këtë e them në interes të ndërsjellë, pra duhet të punojmë fort për këtë. Është në interesin e të dy palëve. Ne nga ana jon mund të bëjmë më tepër për të riorganizuar nisma të cilat mund të përfshijnë investitorë dhe Shqipëria nga ana e saj dhe qeveria shqiptare mund të bëjë më shumë për të ofruar të gjitha kushtet e nevojshme në mënyrë që një investim i caktuar apo këto investime të shndrohen apo të jenë produktive për sa i përket interesit të ndërsjellë të dy palëve.